Luhet derbi I parë historik në qytetin e Vlorës për Moshat në futboll. Këtë të diel kanë qenë përballë njëri tjetrit ekipet e qytetit të Vlorës për U17 vjeçarët, ekipi Flamurtari dhe ekipi Vlora. Në ekran po ndiqni pamjet filmuara nga televizioni 6+1 Vlora gjatë kësaj ndeshje. Ekipi Flamurtarit për të rinj drejtuar nga Dritare Suli ka fituar me rezultatin 2-1 përballë ekipit Vlora drejtuar nga Sherif Idrizi. Flamurtari ka kaluar në avantazh qysh në fillim takimit në minutën e 3. Më pas është ekipi Vlora që barazon rezultatin me anë të 11 metërshi në pjesën e 2 dhe pikërisht në minutën e 49. Ndërkaq disa minuta më vonë, Flamurtari shënon golin e fitores, gol që I dha edhe 3 pikët e arta. Kështu për herë të parë janë ndeshur në kampionatin e moshave në futboll, ekipi Flamurtarit me ekipin Vlora, që të dyja skuadra në Super League dhe që të dyja përbën kështu derbin bregdetar të qytetit Vlorës. Pas fitores në derbin e Vlorës, ekipi Flamurtarit vijon të ruaj vendin e tretë në klasifikim, ndërka që ekipi Flamurtarit U17 ka luajtur në transfertën e lushnjes me ekipin Vendas. Ekipi Vlonjati 17 vjeçarëve, drejtuar nga Gentian Mezani, ka fituar në këtë takim me rezultatin 1-0, duke u renditur kështu I dyti në klasifikim.